Si operatori shpërndarjes e energjisë elektrike dhe operatori sistemit të transmetimit kanë marrë të gjitha masat për të siguruar furnizimin pa ndërprerje me energji elektrike gjatë ditës së fundit të 2019-s dhe në ditët e para të vitit të ri. Nga 11 drejtorit rajonale, Belinda Balluku, ministri i infrastrukturës dhe energjisë, kërkoi që çdo defekt i të mundshëm në furnizimin me energji elektrike të përgjigjet në kohë. Spitalet duhet të jenë absolutisht në qendër të vëmendjes tonë dhe gjithçka tjetër quhet strukturë kritike dhe strategjike. Mund të kemi dhe avari, çfarë është e rëndësishme është kthimi i menjëhershëm në procese të normalizuara. 1700 punonjës janë angazhuar në terren në përgjigje të çdo problematike që mund të sjellë rrjeti i rënduar për shkak të festimeve të fund vitit. Është ngritur shtabi qendror në drejtorinë qendrore dhe në çdo drejtori rajonale dhe në nivel agjencish janë ngritur shtabet të cilët raportojnë në mënyrë periodike, raportohet çdo 1 orë për situatën teknike. Janë ngritur call centerat dhe dispeçerit të cilët në këtë rast funksionojnë 24 orë. Kemi ngritur grupet e punës ku secili grup ka fiderat e vet dhe kabinat e veta. Kemi përfunduar me sukses të gjithë remontet në të gjithë rrjetin ton, kryesisht rrjetave 110 kV aty ku dhe janë dhe më të ndjeshme për sa i përket furnizimit me energji elektrike të përdoruese dhe janë ndërmarrë të gjitha masat që do të jenë të nevojshme në momentet e caktuara. Në planin e masave të marra, një vëmendje të veçantë është kushtuar zonave ku janë vendosur banorët e prekur nga tërmeti i nëntorit.